boksiri shqiptar Krishnik Qato ka zhvilluar të dielën pas dite duelin e radhës në Londër. Qato i mbështetur nga kompania Eldon dhe promotori i tij Yllin Droqi zbriti në ring në palatin York Hall ku është mbështetur nga një numër mjaft i madh i shqiptarëve, të cilët kanë ndjekur këtë duel të rëndësishëm të boksit në Angli. Në një duel me 6 raunde, boksiri Kuqezi Qato ka dominuar 3 raunde të para me pik duke arritur të bëjë diferencën ndaj kundërshtarit. Raundi 4 ka qenë i fortë dhe mjaft i ekuilibruar, pasi të dy boksirët kanë dhënë goditje të njëpasnjëshme, duke kërkuar se cili të fitojë sa më shumë terren në këtë duel të ndezur ku tifozët shqiptar me flamurin Kuqezi kanë mbështetur dhe brohuritur në kor deri në fund emrin e boksirit Krishnik Qato. Raundi 5 do të ishte edhe më emocionuesi. Të dy boksirët kanë dhënë goditje mjaft të forta ndaj njëri tjetrit. Kundërshtari Qatos, boksiri John Ball, ka arritur të godas në disa momente Qaton. Pas një goditje të fortë ndaj Qatos, gjyqtari i takimit vendosi që ndeshja të mbyllej në këtë raund, edhe pse Qato nuk u rrëzua. Në fund, boksiri Ball ka dalë fitues në këtë ndeshje, kura në sy mbështetja mjaft e madhe për shqiptarin Qato, pasi në York Hall në Londër, ka pasur një tifozëri të zjarrt të shqiptarve, të cilët edhe një herë kanë mbështetur boksirin Kuqezi.